Një kompani celulare ka rënë prej një mashtrimi të konsiderueshëm kompjuterik, ndërsa dëmi shkon në 33 milion lekë të reja. Janë dy persona të cilët janë arrestuar nga ana e policisë në këtë mashtrim të kartave bankare, ndërsa 5 persona të tjerë janë proceduar penalisht, dy prej tyre shtetas të huaj. Qiriako Topi, 21 vjeç, dhe i Gen Basha, 18 vjeç, u arrestuan nga policia. Topi u kap në flagrancë kur po tentonte të merrte një pajisje të telefonisë së lëvizshme në një kohë që e kishte bler me kartën e vjedhur. Topi ishte edhe organizatori i mashtrimit. Gen Basha nga ana tjetër është ndaluar pasi dyshohet si bashkëpunëtor për kryerjen e veprës penale. Ai u kap pas 5 muajsh hetime të njësisë për hetimin e krimeve kibernetike në policinë e shtetit. Indicia erdhi pas kallëzimit të kompanisë celulare, së cilës i është vjedhur shuma e konsiderueshme e parave, prej 33 milion lekësh të reja. Dy personat e arrestuar dhe 5 të tjerët që janë proceduar penalisht, kanë arritur që të përdorin të dhënat e kartave bankare, të cilat janë vjedhur jashtë territorit të vendit dhe më pas janë përdorur me qëllim përfitimin financiar duke bler pajisje të telefonive celulare. Nga hetimet është zbuluar se të gjithë këta 7 persona kanë bashkëpunuar me njëri tjetrin për sigurimin e të dhënave të kartave bankare. Policia ka ushtruar kontrolle në Tiranë dhe në Thierrë në disa banesa dhe janë gjetur dhe sekuestruar në cilësinë e provës materiale, telefona celular, laptop, dokumente dhe fatura të ndryshme bankare. Operacioni vjen të jetë në zhvillim pasi ka indicie për përfshirje të personave të tjerë në rrjetin e mashtrimit. Për e mashtrimit dyshohet të jenë edhe kompanitë të tjera, kryesisht ato të shitjeve online. Të gjithë personat e përfshirë akuzohen për mashtrim kompjuterik dhe për penale, e cila rrezikon të arrestuarit të dënohen nga 5 deri në 15 vite burg. Në muajt janar dhe shkurt të këtij viti janë regjistruar një numër prej 64 rastesh për sa i përket krimit kompjuterik. Me zhvillimin e teknologjisë janë shtuar rastet e mashtrimit, çfarë ka çuar edhe në rritje të goditjes nga policia.